Protestuesit që goditën policin do të dënohen, kërkon ndjes për mungesën e sqarimit, gati të ulet në tërheqës diskutimi ku ksianët do marrin abone. Ministri Fatmir Xhafaj distancion ku ksianët e ndershëm nga protesta element me precedent kriminal sulmuan policin. Ligji do veprojë kur e prokuroria Marku deklaron nisje e hetimeve. Kryetari PD-s mbledhur gjend aleatët për të organizuar aksionin ndaj Ramës, opozita akuzon për dhun të policisë, protesta konsiderohet fillimi i fundit të Ramës. Mediat ndërkombëtare japin një hon protestës në rrugën e Kombit, prestigjioze Reuters, Washington Post dhe New York Times raportojnë për dhunën. Mirëmbrëma, shikues nderuar, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ku do të keni mundësi të njihni më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës, ku pa diskutim kur argumenti i ditës së sotme është protesta në rrugën e Kombit, ku në fakt u paralajmëruar se do të ishte qetë, por vetëm pak pas nisjes, tubuesit kanë qelluar me gur mbi policinë e forcat e tjera të ndërhyrjes së shpejtë. Forcat e policisë pas sulmit janë tërhequr, ndërsa tubuesit i kanë vënë flakën edhe pikave ku do të bëjë pagesa automjeteve dhe si pasojë përplasjes, disa efektiv kanë mbetur të plagosur, ku njëri prej të cilëve është dërguar në spital për mjekim të mëtejshëm. Këto pamje tregojnë pasojat e protestës kundër pagesës së lëvizjes në rrugën e Kombit, që ishte paralajmëruar se do të ishte paqësore, por përfundoi në një shfaqje dhune. Situata u tensionua që në nisje, kur protestues kryesisht nga 3 bashkitë e qarkut Kukës, por edhe të ardhur nga Kosova e qytete të tjera, sulmuan me gur policin, me pretendimin se i kishin provokuar uniformat blu. Live, ju lutem, po, direkt! Çfarë lloj provokimi? Provokime se na radhët parë. Për pasojë të përplasjes së dhunshme, burime nga policia e Kukësit raportuan se 12 efektiv mbetën të lënduar, sikurse disa qytetar nga ana tjetër. Është kjo mënyra e dur për të protestuar dhe për të kërkuar? Është trarin me hek trarin. Gurët e protestuesve rrezikuan edhe gazetarët që po raportonin mbi ngjarjen. Ora News përcolli live të gjithë protestën, me gazetaren Nertila Dosti dhe operatorin Ermal Noka. Tira nuk e dinë se më dëgjon çfarë po ndodh konkretisht. E gjithë protesta? Protestuesit janë duke qelluar me gur në drejtim të forcave të policisë, por jo vetëm. Policia tentoi të negociojë, por protestuesit nuk u bindën dhe vijuan dhunshëm reagimin, duke dëmtuar thuajse plotësisht pikën ku të mërkurën, nisi të paguhet për të qarkulluar në rrugën e Kombit, sipas tarifave të përcaktuara. Me 5 herë që vje dhe e hapur. Efektivët e policisë të ardhur nga Tirana, Shkodra, Lezhë dhe të ndihmuara nga FNSH u tërhoqën mëtej duke i lënë protestuesit në një reagim të pakontrolluar, jashtë edhe ndikimit të organizatorëve që kishin paralajmëruar protestë paqësore. E organizon Këshilli Bashak, s'falosim kërkesat tonë. Tensionet sollën kaos dhe bllokim të qarkullimit në rrugën e Kombit për 3 orë radhazi. Tu po shohim që nuk ka mbetur asgjë nga ajo çfarë pam në mëngjes, një godinë me 4 sportele që do të shërbente për mbledhjen e taksës e tarifës që vijonte nga 2.5 deri në 22.5 euro. Në këtë mënyrë ju kundërpërgjigjen banorët e Kukësit, të Hasit dhe Kosovës vendimit të qeverisë për të taksuar qarkullimin në rrugën e Kombit. Forcat e policisë kërkuan që protestuesit të qëndronin larg sporteleve, por edhe pse organizatorët kishin deklaruar se tubimi do të ishte paqësor, situata u zhvillua krejt ndryshe. Protestuesit të cilët pretendojnë se provokuan nga uniformat blu, sulmuan me gur dhe mjetet e tjera rrethanore, sportelet që do të shërbenin për mbledhjen e taksës që ata e konsiderojnë kostoshtesë për jetën e tyre. Gurët e hedhur shkaktuan plagosjen lehtë të 12 efektive të FNSH-s dhe një të plagosur rënd, si dhe rrezikuan jetën e gazetarëve dhe protestuesve të tjerë. Janë duke qelluar me gur në drejtim të forcave të policisë, por jo vetëm. Protesta kulmoi me zjarrvënien e sporteleve.
Forcat e policisë, të mbështetura edhe nga ato të ndërhyrjes së shpejtë, e patën të vështirë të negocioni me qytetarët. Ata u zbrapsën duke lënë revoltën e qytetarëve të Kukësit të shkatërrojnë çdo gjë të mbetur. Por jo vetëm forcave të policisë, protestuesit nuk u bindën as organizatorëve, këshilltarëve të majtë dhe të djathtë që i kishin thirrur në një tubim paqësor. Ata mohuan se kishin një skenar drone dhe thanë se nuk mund të mbanin në kontroll irritimin e qytetarëve. Protestuesit liruan qarkullimin në rrugën e Kombit pas 3 orësh. Ata u larguan me paralajmërimin se do të kthehen sërish në rrugë nëse qeveria nuk do të reagojë, duke lënë pas dëme të konsiderueshme materiale që do të rëndojnë në xhepat e çdo qytetari, por edhe duke ju rikthyer për pak kohë rrugën pa pagesë drejtuesve të mjeteve. Ndërkohë, kryeministri i vendit Edi Rama në një dalje për mediat ka theksuar se asnjë nga personat që kryen akte vandalizmi nuk do t'i shpëtojnë dënimit. Megjithatë, në daljen për mediat ai ka kërkuar ndjesë për mungesën e një sqarimi të plot për qytetarët e duke kërkuar distancim nga dhuna. Kreu i qeverisë është shprehur i gatshëm edhe për të ulur në tryezë me kryetarin e Bashkisë së Kukësit, Bashkim Shehu. I ashpër dhe i vendosur është treguar kryeministri Edi Rama në një postim në Facebook si reagim i posaçëm për protestën e dhunshme në rrugën e Kombit. Pak minuta pasi situata u qetësua dhe fill kur vendosi të ndërpresë aktivitetet në Vlorë pikërisht për këtë shkak, kreu i qeverisë foli për ato që ai e quajti dhunë barbare, për të cilën të gjithë ata që e kryen dhe e mbështetën do të marrin një përgjigje me forcën e ligjit. Dhuna barbare mbi pronën dhe reagimi i dhunshëm ndaj forcave të rendit në Kukës do të marrin përgjigjen e merituar me të gjithë fuqinë e ligjit mbi çdo që ka ngritur dorën e palishmërisë. Të harrojnë dhënuesit e frymëzuesit e tyre se ja dalin dot mbi ligjin. Paralelisht me protestën në stacionin ku kryej pagesa për kalimin në rrugën e Kombit, kryeministri ishte duke folur për strategjinë e punësimit, por nuk ka lënë pa anashkaluar një lloj përgjigje për të gjithë ata që e kundërshtojnë. Kush e vuri atë zjarr? Kush ushtroi vandalizëm mbi pronën publike dhe private? Dhe kush guxoi të ngrej dorë mbi forcat e policisë, duke cënuar njëkohësisht rendin e sigurinë e shumë udhëtarëve përmes bllokimit të dhunshëm të lëvizjes nga dy anët e kufirit, nuk do të ketë asnjë shans të shpëtojë ndëshkimin e ligjit. Zjarrnxitësve të kazanit politik të Tiranës, atyre që mjerisht nuk e udhëheqin, po e udhpërmbysin çdo ditë opozitën shqiptare, duke mbajtur atë peng nga frika e drejtësisë së re dhe duke keq përdorur për ditë si një instrument kërcënimesh ndaj rrugës së Prerës së Shqipërisë, u them kaq. As populli i krejtë Shqipërisë, as populli i vetë Kukësit nuk kanë asnjë lidhje me këtë shfaqje të ulët vandalizmi dhe po ashtu asnjë lidhje nuk kanë me dëshpërimin tuaj agresiv. Brenda jo më shumë se 60 ditëve, ne do të vazhdojmë të komunikojmë intensivisht, jo vetëm me kompaninë, por dhe me komunitetet e zonës dhe me të gjithë grupet e interesit, jo vetëm për t'u shpjeguar të gjithëve të vërtetën, po edhe për të bërë ato që kemi në plan, më të mirën e mundshme për përdoruesit e shpesht të rrugës që banojnë në të gjithë zonën e qarkut të Kukësit. Ndërkohë që pasi dje, kryetari i Bashkisë së Kukësit më ka kërkuar me shkrim një takim për këtë temë, unë do të ulem me të qysh të hënën për të bashkëbiseduar. Sigurisht, duke shpresuar se deri të hënën ai do të jetë distancuar, jo nga kundërshtia për pagesën, po nga dhuna kriminale e ditës së sotme. Nëse kam dhe unë, kemi dhe ne, një pjesë sa do të vogël përgjegjësie, që gënjeshtrat e qëllimshme të zjarrnxitësve të kazanit politik dhe mediatik, apo ndocësve të ligj dhe të paditur të mjedisit të debatit publik në tërësi, kanë trazuar shpirtin dhe kanë ngatruar fillin e arsyes së njerëzve të zakonshëm të asaj zone, atëherë u lutem ta pranojnë ndjesën time sot. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa i ka kërkuar partive politike që të distancohen nga thirrjet për dhunë të bëra gjatë protestës së sotme në Kukës.
Gjatë një komunikimi me mediat, Ministri i Brendshëm Xhafaj ka paralajmëruar se autorët e akteve të dhunshme do të përgjigjen përpara ligjit, ndërkohë theksoi se kuksianët e ndershëm u distancuan nga elementet me precedent kriminal që sipas tij ishin në këtë protestë. Ndërkohë, nga ana tjetër, prokurorisë i është deklaruar edhe nisja e hetimit për ngjarjen. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa ka reaguar ashpër ndaj dhunës së ushtruar ndaj punonjësve të policisë gjatë protestës në Kukës. 12 prej efektivëve kanë mbetur të plagosur lehtë, ndërsa një prej tyre ndodhet në spital. Ministri i Brendshëm tha se sulmi ndaj uniformave u bë nga persona të papërgjegjshëm, mes të cilëve dhe element me të shkuar kriminale. Grupe individësh të papërgjegjshëm, në përbërje të të cilëve në numër jo të vogël, gjendeshin element me të shkuar të rënd kriminale, si dhe persona të tjerë me rrezikshmëri të lartë shoqërore, shfryzuan pabesisht të drejtën legjitime dhe paqësore të dubimit. Duke kërkuar distancimin e përfaqësuesve të politikës nga dhuna, Xhafaj pati një apel dhe për Bashkinë e Kukësit. Jam i keqardhur dhe ju kërkoj qytetarëve, partive politike, medias dhe komunitetit të biznesit të distancohen ndaj gjithë atyre përfaqësuesve të partive politike që kanë inkurajuar me një gjuhë nxitëse protestuesit për ushtrim dhune ndaj policisë dhe shkatërim të pronës. Ju bëj apel autoriteteve të qeverisjes vendore në Kukës të distancohen nga këto akte të dhunshme dhe të ushtrojnë ndikimin e tyre duke qenë bashkëpunues dhe në ndihmë të policisë së shtetit. Ndërkohë dhe kryeprokurori Arta Marku deklaron se po ndjek me vëmendje ngjarjet e zhvilluara në protestën e zhvilluar në rrugën e Kombit. Prokuroria e rrethit gjyqësor Kukës, drejtuesja e saj Alketa Nushi me një grup prokurorësh të kësaj prokurorie, shkuan në vend ngjarje dhe po punojnë për të gjetur autorët dhe shkaktarët e dhunës. Po ashtu Marku shton se mbështet dhe vën në dispozicion të prokurorisë së Kukësit të gjitha burimet logjistike dhe njerëzore për zhvillimin me intensitet dhe rezultativ të hetimeve dhe vendosin përpara përgjegjësisë penale të cili do që ka shkelur ligjin. Ndërkohë Bashkia e Kukësit në një deklaratë për media distancohet nga çdo akt dhune, por thekson se kanë qenë forcat e rendit, të cilët tensionuan situatën para nisjes së protestës. Ndërkohë me reagimet e ashpra kanë mbajtur qëndrimin e tyre dhe liderët e opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Basha, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, por gjithashtu edhe ish kryeministri i vendit Sali Berisha kanë dënuar dhunën që sipas tyre forcat e policisë kanë ushtruar ndaj qytetarëve të thjeshtë, duke bërë përgjegjës për gjithë këtë situatë kryeministrin e vendit. Revolt që buron nga padrejtësia e qeverisë, cilësoi kryetari i opozitës Lulzim Basha protestën në rrugën e Kombit, që përfundoi me shkatërimin e traut të pagesave. Durimit i ka ardhur fundi, tha Basha, ndërsa i kërkoi kryeministrit të pezullojë tarifimin e rrugës. Ky është populli që Rama përçmon. Kjo është revolta që Rama thot se nuk ekziston. Ky është populli me të cilin Rama u tall të enten dhe tha se nuk ngrihet dot. Ky është vetëm fillimi. Qytetarët i treguan sot Edi Ramës se një qeveri antipopullore dhe antikombëtare nuk e mposht dot popullin. Ku përplaset populli i ndershëm me një qeveri të korruptuar, fiton populli. Ndërsa kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi tha se protesta është fillimi i fundit të kësaj qeverie, që sipas saj ka humbur besimin e qytetarëve. Revolta e tyre në Kukës është shenjë e qartë e fillimit të fundit për një qeveri që ka humbur besimin dhe mbështetjen, që po rënon çdo ditë familjet shqiptare dhe që ndoshta sot mund të kuptojë që revolta ka qenë dhe mbetet fundi i çdo regjimi që sundon me dorën e krimit dhe korrupsionit. Ndërsa ish kryeministri Berisha e ka ndjekur në vazhdimsi protestën, duke e komentuar me statuse në rrjete sociale, ndërsa ka ftuar qytetarët që të bashkohen në atë që e quan mosbindje civile ndaj plaçkës Rama në rrugën e Kombit. Ndërkohë, në lidhje me atë se çfarë ndodhi ditën e sotme në protestën e qytetarëve të zonës së Kukësit në rrugën e Kombit, pritet të ketë një deklaratë edhe nga liderët e opozitës. Ndoshta kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha apo zonja Kryemadhis, pasi në këtë momente
janë mbledhur pra ditën e sotme në një takim aleatët opozitar për diskutuar mbi qëndrimin që do të mbajnë në ditën vijim dhe aksionin e përgjithshëm opozitar. Ndërkohë ne do të mbetemi tek një argument në fakt, teksa edhe presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar duke u shprehur gjithashtu i shqetësuar për situatën e krijuar në rrugën e Kombit dhe keqardhje për personat e lënduar gjatë protestës së sotme. Në një reagim për situatën e krijuar, kreu i shtetit ka bërë thirrje për evitimin e dhunës, por vetë për mbajtje dhe dialog e mirëkuptim me qëllim normalizimin e situatës dhe kthimin e lëvizjes normale të automjeteve dhe qytetarëve në pritje. Por ajo që ndodhi ka në fakt edhe një kosto, teksa dëmi i shkaktuar në pikën ku bëhet pagesa për kalimin në rrugën e Kombit arrin në disa miliona euro. I kontaktuar nga Ora News, koncesionari ka thënë se dëmi është i konsiderueshëm, por ende nuk ka një faturë konkrete në lidhje me këtë. Gjithçka e investuar me standardet Bashkimit Evropian është shkatëruar në vetëm pak orë. Trau i kalimit në rrugën e Kombit u inaugurua vetëm pak ditë më parë, ashtu si dhe u vendos sinjalistika me standarde të larta. Por i gjithë investimi u shkatërrua në pak orë. Protesta e lajmëruar kundër tarifës për rrugën e Kombit degeneroi në dhunë dhe përplasje me policinë. Protestuesit i vun flakën dhe thyen xhamat në pikën e kalimit ku kryej pagesa. I kontaktuar nga Ora News, koncesionari është shprehur se ende nuk ka një faturë fikse për dëmin e shkaktuar, por thekson se është i konsiderueshëm. Paraprakisht dëmi rezulton se arrin në disa miliona euro. Pagesa për rrugën e Kombit nisi të aplikohet të mërkurën, ndërsa tarifat variojnë nga 2.5 euro për motor, në 5 euro për makinat e vogla deri në 22.5 euro për kamionët e mëdhenj, një tarif kjo në nivelin e standardeve të rajonit. Kundërshtimi i pagesës për rrugën e Kombit ngritin në protestë të dhunshme banorët e qarkut të Kukësit, ku sipas një raporti të Institutit të Statistikave, banojnë 77.394 persona, ndërsa në 3 bashkit janë regjistruar rreth 117.000. Ata thonë se pagesa i prek drejt për së drejti ekonomitë e dopta familjare, me kosto prej të paktën 10 eurosh për çdo lëvizje me mjet privat drejt të çdo qyteti tjetër. Por sipas kryeministrit të vendit Edi Rama, kontrata koncesionare parashikon për të lehtësuar dhe për të bërë të mundur subvencionim për të shmangur kështu efektet e padëshiruara. Por çfarë pretendojnë dhe çfarë ftojnë sipas kontratës banorët e qarkut të Kukësit, ndjeki materialin dhe ballafaqimin mes palëve. 77.394 persona, sipas raportit e Instat të 1 janarit 2018, banojnë në qarkun e Kukësit, që shtrihet pas traut të pagesës për qarkullimin në rrugën e Kombit, ndërsa në gjendjet civile të 3 bashkive janë 117.000 banor, ku në Kukës janë të regjistruar mbi 60.000. Sipas kontratës koncesionare të 6 dhjetorit 2016 mes qeverisë shqiptare dhe konsorciumit që ka marrë përsipër mirëmbajtjen dhe përfundimin e rrugës, çdo makinë që do të qarkullojë në këtë aks do të paguajë një tarif që varion nga 2.5 deri në 22.5 euro për kamionët e rëndë. Si të gjithë duhet të paguajnë edhe banorët e Kukësit. Qëllimi i kësaj proteste është një anullimi i taksës në rrugën e Kombit për qarkun e Kukësit. Tarifa paguhet para tunelit të Kalimashit kur udhëton në drejtim të Kukësit, ose pas tij kur vjen drejt pjesës tjetër të vendit. Kuksianët do të duhet të paguajnë thuajse për të shkuar në çdo qytet, ndaj e kundërshtojnë ashpër pagesën të cilën e konsiderojnë taks. Nëse dikush udhëton nga Kuksi drejt Tiranës me veturë, atëherë do të paguajë 5 euro në vajtje dhe 5 në kthim. Se ne kemi pagu taks majko njerëni, kemi pagu taksën që e ka marrë Sali Berisha borxhin për ta ndërtuar këtë rrugë. Varfërinë, rritjen e çmimeve, izolimin dhe deri në diskriminim janë të tjera argumente kundërshtuese. Protestojmë neve se këtu na ka volitaj në fyt. Por sipas deklaratës së kryeministrit Edi Rama, shumica e këtyre shqetësimeve nuk qëndrojnë. Në kuvent në seancën e sejentes foli për masa lehtësuese dhe subvencionim tarife për banorët e Kukësit. Kontrata parashikon që në 6 muajt e parë do të përcaktohet ajo që quhet tarifa për përdoruesit e shpeshtë. Niveli sipas tij i lartë i tarifës dhe mungesa e transparencës ishin 2 argumentet kryesore të kryebashkiakut të Kukësit në kundërshtimin e pagesës, për të cilin ai kërkoi zgjidhje lehtësuese nga qeveritë e Tiranës dhe Prishtinës. Shumica e pranojnë që duhet paguhet, por jo 5 euro për një makinë 3+1.
Në nënshkrimin e marrëveshjes koncesionari ka detyrim mirëmbajtjen e rrugës, por edhe përfundimin e akseve të mbetur. Mirë, zhvendosemi drejt për së drejtin selin e Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha deklarat për mediat. Kërcënimeve të Edi Ramës dhe kanosive të tij histerike për reprezalje policore. Ne urojmë që ato janë trillim i gjendjes së rënduar psiqike me të cilën u shfaq sot para shqiptarëve. Ne shprehim mbështetjen tonë pa asnjë kusht të qytetarëve të Kukësit, të Kosovës dhe të gjithë Shqipërisë, të cilët preken dhe ndëshkohen nga tarifa e padrejtë dhe korruptive për udhëtimin në rrugën e kombit. Ne dënojmë dhunën barbare kundër protestuesve dhe kërkojmë vënien para përgjegjësisë të çdo kujt që ka ushtruar dhunë ndaj tyre. Ne i bëjmë thirrje qytetarëve të shmangin provokimet e dhunshme, por ta kërkojnë të drejtën e tyre vendosmërisht me çdo mjet demokratik. Edi Rama duhet ta kuptojë mirë sa nuk është vonë, se zgjidhja e situatës arrihet me dialog dhe jo me kërcënimin e reprezaljeve dhe armëve. Qytetarët nuk mund dhe nuk do të detyrohen të paguajnë një taks të rëndë dhe korruptive me grykën e pushkës për llogaritë e Edi Ramës dhe xhepave të tij. Për këtë qëllim, i bëjmë thirrje Edi Ramës të largojë menjëherë forcat policore që kanë rrethuar Kukësin. Dërgimi i forcave speciale është një provokim frikacak dhe i rrezikshëm i Edi Ramës. Forcat policore duhet të jenë funksion të luftës kundër krimit organizuar, trafikantëve të drogës dhe kapjes së qindra kriminalëve që kërkohen nga drejtësia shqiptare dhe drejtësitë e vendeve europiane dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në gjendjen e sundimit të plot të krimit që ka sjell Edi Rama në vend, policia duhet më shumë se kurrë të luftojë kriminalët dhe jo popullin. I bëjmë thirrje çdo punonjësi të policisë të refuzojë urdhrat për të ushtruar dhunë dhe terror ndaj banorëve të Kukësit dhe i paralajmërojmë se do të vijen para përgjegjësisë personale për çdo akt të tillë. E i përsërisim Edi Ramës kërkesën e prerë të pezullojë menjëherë zbatimin e tarifës. Korrupsioni i Edi Ramës dhe grabitja për përfitime vetjake nuk janë ligj dhe të mira publike. Pazaret korruptive të Edi Ramës do të hetohen dhe do të dënohen. Edi Rama duhet bëjë transparencë dhe t'jap llogari para taksapaguzëve shqiptar se ku shkojnë çdo vit 200 milion euro që shqiptarët paguajnë për taksën e mirëmbajtjes së rrugëve. Do të mjaftonte 1/10 e kësaj takse për të mirëmbajtur rrugën e kombit pa asnjë tarif shtesë. Që kur ka ardhur në pushtet, ai e ka trefishuar taksën e qarkullimit dhe ka mbledhur gati 800 milion euro nga kjo taks. Edi Rama duhet t'jap llogari pse shpërdoret dhe nuk përdoret ky fond për mirëmbajtjen e rrugëve, që është qëllimi vetëm ligjor dhe kushtetues i vendosjes dhe mbledhjes së taksës së qarkullimit. Ne i kërkojmë Edi Ramës të ndërpresë menjëherë pagesat për miliona eurosh që ai ju jep koncesionarëve të plerave dhe të shëndetësisë për punë të pabëra dhe kalimin e këtyre fondeve për zbutjen e varfërisë në zonën e Kukësit dhe në zonat e tjera të varfra të vendit. Së fundi, ne ju bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve të mos gënjehen nga mashtrimet dhe përgjërimet e shtirura të një kryeministri manipulator dhe të paskrupull, që i ka gënjur, varfruar dhe zhytur në papunësi, drogë dhe krim çdo ditë këto 5 vjet, por të kërkojnë të drejtat e tyre dhe një qeverisje të mirë dhe të denjë. Ju falenderit.